Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Përdorin në këtë mënyrë lëkurën e shegës dhe do të shpëtoni nga një sëmundjet më të përapura tek njerëzit. Shega mund të përdore si një kur naturale mjekësore për të shpëtuar nga ky problem e veçanërisht lëkura e saj. Me afrimën e stinës së ftohtë, organizmi është i pari që vë ndryshimin. E në veçantë stomaku, i cili ndjen më njëherë të ftohtin, duke shkaktuar kështu dhimbje të mëdha. Personat që kanë probleme të vazhdueshme me këtë organ, me siguri e kanë parasysh shtimin e dhimbjeve gjatë kësaj kohe. Në të gjithë memorien e kurave, medikamentet ose ushtrimet masazhuese për të parandaluar këtë dhimbje, zgjidhjet natyrale janë më të dobishme dhe më të preferuara. Për këtë arsye, në këtë video do ju shpjegojmë se si të kuroni dhimbjet e forta të stomakut me një frut shumë të dashur të vjeshtës. Shega mund të përdoret si një kur natyrale mjekësore për të shpëtuar nga ky problem, e veçanërisht lëkura e saj. Ndiqni përgatitjen e kësaj kure në shtëpi, përmes këshillave që ne do ju japim. Si ta përgatisni kurën me shenjë? Megjithse kur mendoni shegën e parë, që u kujtohet është shija e kokrizave të saj dhe ngjyra e mrekullueshme e vishnje, por lëkura e saj nuk mbetet pas. Pavarësisht se konsiderohet si një barrë për të hequr sa herë që doni të konsumoni një shegë, por që sot shegën do ta përdorni me çdo pjesë të saj. Lëkura e shegës ju ndihmon me një sër sëmundjesh dhe dhimbjesh, duke filluar nga diarreja deri te dhimbjet e stomakut. Për dhimbjet e stomakut, nëse keni kriza të mëdha të barkut, vuani nga ulçra ose thjesht dhimbje stomaku, drejtoheni nga lëkura e shegës. Ato do t'ju lirojnë nga të gjitha këto dhimbje shumë më lehtë, vetëm me disa përgatitje të vogla. Mjafton të zgjeni 200 ml ujë bashkë me 20 gram lëkurë shege të thatë dhe më pas të hiqni nga zjarri. Lejeni ashtu të pushoj për 20 minuta, derisa të formohet një lloj lëngu dhe të konsumohet i ngrohtë. Këtë procedurë duhet ta përgatisni disa herë me radhë, derisa dhimbjet e stomakut të pushojnë. Për gastritje. Gastriti njihet si një nga sëmundjet më të bezdishme të stomakut dhe gjithashtu si një nga më të përhapura të tij. Për t'i bërë ballë kësaj gjendje, mund të përdorni kombinimin e çajrave me lëkurë shege. Mjafton të përgatisni sërish pak çaj me lëkurë shege, të kulloni ujin dhe ta konsumoni atë më njëherë. Një mënyrë tjetër është ajo e përzierjes së këtij çaji me qumësht ose me mjalt. Kështu stomaku juaj do të jetë në gjendje në një farë kohë të qetësohet. Një tjetër trajtim mund të përdoret edhe për dhimbjet dhe gjendjet e tjera të stomakut në çdo kohë. Për diarren, padyshim një ndër dhimbjet më të zakonshme të stomakut që prek çdo moshë pa u kursyer edhe nëse nuk jeni të kujdesshëm. Për të parandaluar diarren, mjafton të grini 15 gram lëkure shege dhe 10 gram të arës moskatit dhe t'i zjeni në formën e një çaji. Në një tenxhere hidhni 2 gota me ujë rreth 500 ml, bashkë me pluhurin e arës moskat dhe lëkurën e grirë të shegës. Lejeni të zjenjë për disa minuta derisa uji që ndodhet në tenxhere të shterojë deri në gjysmën e tij. Më pas kullojeni çajin dhe konsumojeni një herë në ditë, në varësi të zgjatjes së problemit. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Shegët nuk janë vetëm për të konsumuar, por edhe mund të përdoren edhe si produkte bukurie. Në këtë video keni të listuar disa përdorime të lëkurës së shegës për kujdesin ndaj flokëve, lëkurës, rrullave dhe jo vetëm. Ju mund ta përdorni lëkurën e saj si një mbrojtës diellje në mënyrë natyrale. Lëkura e shegës ofron agjente që mund të mbrojnë lëkurën nga dëmtimet e rrezeve të diellit, duke shmangur kështu zhvillimin e sëmundjeve të lëkurës. Parandalon puçra dhe aknet. Lëkura e shegës ka veti shëruese, prandaj mund të luftojë puçrat, aknet dhe skuqet e lëkurës. Ajo është e pasur me antioksidante të ndryshëm që luftojnë bakteret dhe infeksionet e tjera. Fillimisht tani lëkurën e shegës, më pas i pishni pak në tigan. Pasi të ftohet i bluani në një enë mulliri. Bëni një pastë pluhuri me lëng limoni dhe ose me ujë trëndafili. Aplikojeni pastën në fytyrë
sidomos në ato zona ku keni akne ose puçra. Lerini të thahet për pak kohë dhe në fund e lani fytyrën me ujë të vakët. Parandalon rrudhat dhe shenjat e tjera të plakjes. Studimet të ndryshme kanë treguar se kur përzihet me ekstraktet e lëkurës të shegës me vajin e farave, mund të krijohet një maske që parandalon enzimat në thithjen e kolagjenit dhe ndihmojnë në rritjen e qelizave të shëndetshme të lëkurës. Në këtë mënyrë parandalohet dalja e shpejtë e rrudhave dhe shenjave të tjera të plakjes. Ndaj përzgjeni pak qumës me dy lugë gjethe pluhur, lëkurë shege të thatë në dje. Mund të shtoni ujë trëndafilin në vend të qumështit nëse keni fytyrë të shëndetshme. Aplikoni maskën dhe lejeni derisa të thahet. Në fund e lani fytyrën me ujë të vakët. E dini që shega është një frut që nuk duhet të mungoj kurrësi në tryezën tuaj. Pavarësisht shkrirjes harmonike me të kuqen e festave, ajo konsiderohet edhe si simboli mirëbërjes. Por para së gjithash, shega sjell mbarësi për trupin dhe lëkurën tonë. Nëse keni menduar që lëkura e shegës është e panevojshme, gaboheni. Ajo mbar të gjitha vlerat e frutit. Është e pastër me vitamina, antioksidante, flavonoide, fenol, fibra dhe minerale. Ju këshillojnë që të mos e hidhni lëkurën e shegës. Ato nuk janë vetëm për tutharë dhe konsumohen si çaj, po mund të përdoren edhe si produkte bukurie. Maskat me lëkurët e shegës janë të përshtatshme për të gjitha dhojet e fytyrës. Ato ndihmojnë në prodhimin natyral të kolagjenit, parandalojnë puçrat, aknet dhe hiperpigmentet e lëkurës. Antioksidantët e shegës luftojnë gjithashtu papastërtitë e lëkurës dhe infeksionet e mundshme. Maske me lëkurë shegje për aknet. Pasi keni pastruar shegën, merrni lëkurën e saj dhe thajini për 5 minuta në një tigan ose mikrovalë. Pasi të ftohet, bluajni derisa të bëhet pluhur. Shtoni lëng limoni ose uthull molle derisa të krijohet një maskë kremoze. Sipas dëshirës, mund të shtoni edhe pak kos. Aplikojni këtë maskë duke keni akne ose puçra dhe lejeni të thahet për 45 minuta. Në fund lajni fytyrën me ujë të vakët. Kjo maskë duhet përsëritur 3 herë në javë. Maske me lëkurë shegje kundër plakjes. Bëni të njëjtën gjë si më sipër. Thajni lëkurën e shegës dhe bluajni në blender. Më pas shtoni një lugë gjethe me çaj jeshil, një lugë gjalp kakao dhe një lugë me mjalt. I përzini të gjitha ingredientët derisa të krijohet një masë plot. Aplikojni maskën në fytyrë dhe mbajni për një orë. Më pas lajni me ujë të ftohtë. Kjo maskë parandalon daljen e shpejtë të rrudhave dhe lufton shenjat e tjera të plakjes. Çaji i lëkurës së shegës përshkruhet si nga çajrat më të shëndetshëm. Shega është një nga frutat më të dashur dhe më të shëndetshëm për njeriu. Ky frut është i rëndësishëm kundër inflamacionit të trurit dhe sëmundjeve si ajo e Alzheimerit dhe Parkinsonit. Qërimi i shegës është shpesh një mundim i madh. Kur duam të hamë shegë, kokrat përfundojnë në pjatë, ndërkohë që lëkura hidhet në plera. Por pasi të dëgjonit këtë video, lëkurën e shegës nuk do ta hidhni më kurrë. Lëkura e shegës është e dobishme jo vetëm për kollën, por edhe për sistemin tretës. Sëmundjet e zemrës. Lëkura e shegës është e mbushur me antioksidante. Këto të fundit janë shumë efikas në eliminimin oksidativ që vjen si pasojë e kolesterolit të keq. Nëse oksidimi është në nivele të larta, atëherë gjithë sistemi kardiovaskular do të vuajë prej tij. Ky sistem i plogësht do ju bëjë më të prekur nga sëmundjet e zemrës. Vitamina C. Vitamina C është pjesë integrale nevojshme ditore e trupit tonë. Vitamina ka një sërë vlera shëndetësore. Ajo përmirëson sistemin imunitar, sistemin kardiovaskular, parandalon komplikacione në lindje, largon rrudhat dhe mbron sytë. Lëkura e shegës përmban mjaftueshëm vitaminë C, sa mund të shmanget nevoja blerjes të alternativave farmaceutike të kësaj bime. Efekte pastruese. Antioksidantët që i përmendëm më lartë janë të mirë jo vetëm për zemrën, por edhe për pastrimin e të gjithë organizmit nga toksinat akumuluara. Nëse keni nevojë për një pastrim të brendshëm, çaji i lëkurës së shegës është një alternativë e mirë. Pika më e fortë e këtij çaji është se mund të shkatërrojë qelizat patologjike që shkaktojnë kaos në të gjithë sistemin tretës. Ky çaj është një kur ideal ndaj shumë sëmundjeve që prekin këtë sistem, siç është diarrea, salmonela,
ulçra dhe koliti. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.